Zonja dhe Zotrinj, drejt për drejt nga studiot e Syri Televizion, Dojna Mema dhe Florian Binaj prezantojnë Piranha Show! Mirë mbrëma, gjithë mirë mbrëma, fundon që kërë një gjithë për gjithë temat e botës. Mirë mbrëma dhe mirë se kej ardhur në programin më fantastik të gjitha televizionën shqiptare, dhe dhe unë se qa. Po. Kemi këtyre rekorde shikueshmërie. Rekorde klikueshmërie. E tira mera, dojnë a urime për veshën, për gëzime. Falemderit, falemderit. Je bërë se një straçatele bukur. A, si fjor dilate. Fjor dilate, i themin e nga. Kurse ti e bërë tamam kanel. Nga të kanela që këtë dosën si për e kërësësht. 115 kile kanela. Në të paguj do nga. E fillojmë emisionin sot duke uruar të gjithë atyre që kanë pasur ditëlindje në datë 1 mars. U bëfshi 100 vjeç, e di që kanë pritur të shkretët. U zgjuan në datë 29. Se s'po më knosë një onë i ditëlindje. Po pritë edhe i ditë që është 29. Ky shkurt është me 29. Shiko, ti nuk patë faj që të shkoj gjua aty ku dhëmë dhëmbi, se ata që e ka në 29, ata të shkretet e din, që e festojnë i tlinje njërë në 4 vjetë. Po, edhe së vjetë zëri gojës. Fare, më fare, fare. Fare, më fare. I pyeti për shumë, kërë këtë i tlinje? Vëtë më ka që i kalonë. Urime gjithashtu edhe për shtetë rëthimin e dytë që kishim për në aktivitin. Kështu se që kemi njësur, kam pushtypjen se ne do t'jemi në shtetë rëthim njërë në 3 ditë. Këtë pun kemi, e vështu pas degasi. Vëtëm se ata njëhem për parat, kurse ne njëhemi për samita. Po, për simite, e për qofte, kështu gjerë. Për patë Las Vegas, qoku qakullon leku, kurse këtu s'qakullon asë gjithë, se blokon dhe rrugët edhe rrimë gjithë kështu si një pandemi. Po, mi mama, pëse, se peti qakallin. Pash. Që zbriti mun mes qytetit, ta shyqyrë, ta që u blokuar rrugët, zbres ta të marrë një dy punë. Tari, mund ti që e i ka daj përbëjt një audicion. Ke teatri kumëtari operës poën, teatri kumëtari operës baletit, se i tha Riu, ti ke zë, si se provon? Dhe besoj dërë ziu. E besoj i ziu. Erdi aty, të bënë audicion, rrugës sa doli nga Stropkulla, doli dhe lepër i tha, qakal, qakal, të kam vërta si mite për rrugës, ti kesh. Suksese. Falemderi, tha qakal, e hongën i gjithë lepër si mite. Duke që është qakal kështë që ka tendenca influenceri, nga këto që gjdo gjë e monitorojnë, gdo gjë e publikojnë. Pa, e i pasë. Që ashtë ku im kë. Kjera Ferranjës dhe qakalli kokë në kokë, do me thëmë që. Por, ardhe qakalli në Tiranë ishte një nga gjërat më të rëndësishme t'javës. E vërtet, e vërtet. Më rëndësishme dhe më rëndësishme, ishte pas diskutim, ardhe presidentit Ukrajinës, më sakt, pritja që i bërje dirama presidentit Ukrajinës. Zelenskit. Volodymyr Zelenskit. Volodymyr apo Vladimir? Vladimir është tjetër loj varjetet rushje e jeshtë. Volodymyr është tjetër. Volodymyr është tjetër. Ne kemi vali në Shqipë si varjetet. Qisa si e kemi për Zelenskin. Iranë super e honë të medet shqiptarë, e? Nëkor medet Ukrajinëse, nga lajmet e fundit, që para motit ishe, u po, shkoj dhe presidentit. Po jo, nuk e pësë farë të shpëtua. Nuk e pësë se pati gugja zhvillime, ne dhamë dhe blokun e parë të ndimave. Që ishte libri me piktura i kryeministrit, se nuk thot kot Nietzschea, e bukura të që pëtoj botën. Pa diskutim, sa her që në Ukrajinë mos kënë drita dhe ngrohje, a i libër dhe i shërbej jeshtë masë shumë. A, pusha, pusha, pusha. Shkemër, shkemër, po jepje dy pra, pësit dhe, tre. Ja, një sekund, një sekund, se dështë. Një koli. Ja, dështë të një qka të rëndësishme tani. I dha mbështetje si një vënd antari NATO-s. Po, ne të mbështesim, i thamë. Dhe dorë në kësot. Një vënd antari NATO-s që nuk mbrondot asë vetë në vetë. Por, ama u fol edhe për prodhimin e armëve të përbashkëta. Po, si një vënd i sigurisë lartë për shëmu, që nuk mbëndot bazat, ish bazat, po themi, që të vinë ata spionat rusë të bëjnë foto, ose bazën e pashalimane që futë shikuristët brënda bënin video, postonë një qëtë. Farë, unë mendoj që ne të ndikim teorin e mbathjeve. Që ju në e silin mbathjet gati në thjesht i paketojmë. Qiko, Fjori, se cili prej nesh kontribuon me ajsa mundet, ose mund t'i vëshfaj për këtë. Ne, për shumë, kontribuojmë me fjallë. Fjalla është papages, fjalla të qonë pesh, kështu që atë kemi në dorë, me atë të shkojmë. Por të ndalim tani një temë shumë serioze, si që është ajo e varezave të tufinës, pamje makabre të cilat bënë padushim gjiron e rjetit dhe në lanë të shokuar të gjithve. Kanë qenë me qindra dhe mira shikues që kanë shprehur zemëratën e tyre për këto pamje të jashtë zakonshme dhe shumë të rralla se si trajtojnë të vdekur në Shqipëri. Dhe shumë pak media, fatkesisht, shumë pak media, folim, mësak nuk i prekën fare. Këto të mdhajet jërë nuk i prekën fare këtë, sigur s'ka ndodhur.
Ndërkohë, ata që ishin përgjegjës të kësaj situate, duket sikur menjëherë tentuan të fshehin gjurmë, sikur u zhdukën menjëherë, sikur donin ta varrosnin atë skandal. Por si që kemi kuptuar tani më, janë të paaftë ta bëjnë punën e tyre dhe prandaj kapen me presh në dorë. Ashtu si që kapi dhe gazetari ynë Eraldo Arlicaj me mistri dhe lopata. Dhe për t'i bënë vullën faktit që po zbatonin një urdhër totalisht amoral, sa shkoi Eraldo aty? U shtukën, e? U shtukën, po përse u shtukën, u mfshehën, u nuk e mora vesh. Dhe Elan Eraldo, ma shumë e mistri në dorë. Kam mundësi, kam mundësi e pror kanë David Copperfield. U shtukën. Elan Eraldo, je që je, na mere vla. Po, na vazhdoj që ki vla i sa të pimi kafe. Që se si nuk ka asgjë për qeshur. Asgjë për qeshur, si e shikoni pa. Jo e gjukoni vetë. Ajo ishte një bërdur e madhe, me disa plagat vendosën që parcela ka aq edhe aq. Pa shkrim, pa gjop. Parcela tjetër vazhdo dhe më mrapa, ndoshta vazhdo dhe me vite, ta kupto, por nuk është i kuptoshem shumë një. Muralit ishin pas një lloj kujdesi. Vetëm thjesht mur edhe ai mur dhe më thënë që kishin bëhet pjesë në betonit të ishe shem dhe më thënë. Kur pash pas ta i plak që kishte ra aty edhe pash... Kutijet vogla plastike, jem të kanashe që ishje në vërsina. Në lësi mund të dukshin qindra kutijet plastike në vërsirash, cilat ndonin kocka mërin, kocka të njësh. Edhe të rëndit me këshu, këtë gjëmë. Varë masiv, ka për i dhe aty tu. Se varët masiv e genocide, as kafshet nuk varosën në lloj forme. Vetëm ato që janë qeni e luft e borë në shtogu. I varë masiv, a? Jo i varë vetëm për të personale ime. Ka nali malë me fadroma, më ku dilë me qaj kanë apë. Janë mu shkrejt ato kutia, i kanë vu plaka si. Kishte në do një identifikim? As identifikim, as i një emër, as i mbi emër, as viti, as muj, as data e lindjes. Edhe data e tekis. Të vetëmja mënyrë për të gjithë se cili personin e vetë është të bënë ADN-t, u kujtu që kam rikushurir vajzën e halës, mi normalisht, edhe në baja mend që kam qenë para pun videsh. Edhe të një me siguri prej edhe ajo aptinat e varë masiv. Duke që mësishin të hapëra, kam përshtype era, kundërbimi. Nuk është se niva si lëgjohet, sepse dhe më thënë, ato gjëti që shiko traumatizohesh farë. Në bandë të një romë, besoj mund të imaginosh, ishte qartë, sakt, pastër, genocid. Kjo çështje do të çojë deri në gjykatën ndërkombëtare. Kjo s'ka ndonjë dallim me luftën. Skandali i varrezës së Tufinës që ju treguam një javë më parë, është pak të quhet një skenar makabriteti. Ato qindra mbetje kockore foshnjash në kutinë mbëlsirash, veshtra të rriturish të futur në thas mbeturinash, të vendosura brenda një kanali të betonuar, për drejtuesen e ndërmarrjes të shërbimeve funerale të Bashkisë Tiranë, vlerësohet si një varrezë murale për të krenuar. Muralet i kemi model. Po kjo çfarë është? Sipas standardeve bashkëkohore. Zaj, si në Tufin. Nuk shoh gjë bashkëkohore këtu, unë shoh një kanal. Jo nga administrata që drejtoi unë. Absolutisht. Nuk më intereson administrata, a është e PS-s apo është e PD-s. Unë po e them, shikoni në çfarë kushtesh janë. Muralet tona janë të sistemit bashkëkohor. Ka dy murale të cilat janë shumë të mira, ndërkohë që është edhe kjo zonë. Muralet që kemi bërë i kemi të standardeve bashkëkohore. Dikur kanë pasur edhe modelin në zyrë. Po ne mund t'i japim medalje për ato morale, po them në këtë rast, shiko, kjo nuk është morale, nuk ka asnjë identifikim, është një kanal. Askush nuk e vënë në dyshim se moralet e reja që ka ndërtuar Bashkia e Tiranës janë me standarde model, por ne po pyesim për ta shtuquetur moralet e foshnjave, e cila më shumë i ngjan një film i horror. Apo shohim një datë pamje apo jo? A janë të vendosur në ambalazhin mbëlsirash? Ju lutem më lini të vazhdoj punën. Zoj, unë kam marrë për një denoncim që mund të japim zgjidhje së bashku. Ky denoncim duhet vinë radhë parë në zyrat e mia. Nuk ka ardhur dhe kjo është e qëllimshme. Nga eksperjenca, kemi mësuar se sa herë kapin në gabim, zyrtarët tanë thërrasin komplot. Nuk po tregoni juve mua punën që ushtroj. Mira, jeni krenare për këtë punë që ushtroni? Patjetër për punët që kemi bërë. Si i kemi gjetur dhe si janë sot varrezat? Sa dhe varrezat janë në ato? Jo, absolutisht nuk e kam këtë koncept. Nuk jam politike në këtë detyrë. Ky është një presion i hapur që bëni në zyrat e shtetit. Po a them që është një rast i cili është një morale në formë kanali, nuk mund quhet morale. Janë hedhur në ambalazhe mbëlsirash, është e turpshme zonjë. Absolutisht s'kemi bërë veprime të tilla. Për çdo rast që referohet, se normal si çdo punë mund të ketë edhe shqetësimet e veta, neve i kemi menaxhuar vetëm në zbatim të ligjit. Dhe në zbatim të ligjit, me njëherë pas kësaj përbalje, drejtoresha bëri lëvizje në rallës, fshehen e çdo pamje makabre të ati skandali, më sakt, betonimin e plot të ati varri masiv foshnjash, që kemi denoncuar një javë më parë. Farë po bëni?
Çfarë po bëni? Unë jam Eraldo, jam gazetar, po shoh që po punoni. I ke zyra. Po punoni, po merrem me rekonstruksionin e rrezave murale. Për sa ditësh po punoni? Me më të punë jam punëtor, shkoj ke zyra. Jo, më kuptoj po për sa ditësh po punoni. I ke zyra, na shkojnë të sa ke zyra, i ke zyra. Çfarë po bëni? Për sa ditësh keni filluar punë këtu? I ke lollë. A u lollë? Për sa ditësh keni filluar punë këtu? Nuk di as i gjosh algun iket i ke zyret, ka i shefët. Njëri pas tjetrit, punojësit e bashkisë që po betononin kanalin me mbetje kockore të qindra foshnjave, u larguan nga vendi i punës, duke na lënë vetëm ne dhe veglat e tyre. Sa po afrohem në këtë sektor të varrezave në Tufin, ishin 5 apo 6 punëtor të cilët po punonin për ndërtime e kësaj fasade. Pyetjeve tona ju shmangën dhe menjëherë lan vendin e punës dhe lopatat e tyre. Ato ishin të ullëzuar që të mos jepin asnjë informacion. Aty mund bësh çfarë dush, mund bësh edhe labidare, edhe lule, çfarë dush, mund bësh mbrapa, po gjendja është ajo që ishte, që është duk aty, e kam pa gjithë. Ju po thoni që aty nuk intereson vetëm bulojnë gjurmët. Po pikërisht më siç funksionon Shqipëri, pastaj gjithani. Ajo është e paksishme më dëmi pari kuperush. Rimi vepra është botë, masakra. Aty është diçka që është jashtë logjike, jashtë qerëzore masakra. Dikush duhet mbajt përgjegjësi për gjithë masakrën që është aty. Ose ta kaloj përgjegjësinë atit ku ti takon. Duket se drejtoresha interesohet më shumë për fasadën dhe për të fshehur të gjitha gjurmët. Megjithatë, skandali vërtet nuk qëndron vetëm në fasadë, por në atë që është poshtë këtyre pllakave. Pasi eshtrat e fëmijëve janë të vendosur në kuti ambalazhi me mbëlsirash, emrat e tyre janë të shkruar me lapostil të cilët mund të fshihen dhe është shumë e vështirë t'i identifikojmë. Mendoni se do të gjeni familjarin tuaj? Në atë lloj gjoje që kam pa atje, është ka mundur mendoj. Gjithsesi do ishte mirë të gjente, po shumë vështirë. Tashmë ka kaluar java nga publikimi i këtij skandali, një javë e shoqëruar me heshtjen e organeve ligjbatuese, të cilat me sa duket nuk e kanë në plan të hapin një hetim për këtë përdhosje të varrave në mes të Tiranës. Dhe pikpyetja më e madhe gjithë këtë makabritet është, cili është identiteti i eshtrave të personave të rritur, të cilët janë futur në thas mbetërinash dhe hedhur të gjitha së bashku në një nga ndarjet e varrezës masive të Tufinës? Nuk të le fare. Bo me dalë unë kamera ta deldojnë akshu. Ose kur jenë 2 metra, kur jenë 2 metra, po, ja shifa. Ashtu është, po. Jo, jo, s'ka gjë, vazhdo folti, s'ka problem. Se kur jenë 2 metra vegan, sa do të dalë unë kshu para. Jenë gjithë të si aty. Se më bërë gjithë straqatel më bërë. Tani, shumë veta dashur miq, na kanë shkruar për të ditur më shumë për këtë tulipanin e Rotterdamit, një abuzues në TikTok, për të cilin dham edhe një video të shkurtër në rrjetet sociale. Që në fakt nuk ishte tulipan Rotterdami, po ishte më shumë një kulumbri kashari. Kulumbri? Po ç'është kjo kulumbri? Është një lloj shkurre, dojna, që rritet shumë nëpër vende pa shkurre, pa nevojshme fakt. Shkurre në fakt është pak të thuash për këtë lloj perversi, i cili shantazhonte vajzat dhe gratë e TikTokut. Shpeshherë disa prej tyre kanë shkuar edhe në shkatrim të familjeve. Por fal piranjës ton, Jonida Mukja, ky Makth mori fund. Ndjekim se si përballet ajo me këtë kulumbrinë dhe ja kthen gjëmbat në leshterik detit. Nuk është më një sekret që në TikTok, krahas ushtrisë së këngëtarëve, piktorëve, llafologëve, filozofëve, hoxhallarëve dhe priftërinjve pa licencë, magjistarëve, bamirësve, mjekëve popullor, trimave dhe trimëreshave, ka edhe një kategori skuthësh anonim që rëndom i quajmë shantazhues. Këta janë kategoria më ulët e kësaj platforme, të cilët me pseudonime dhe pa e nxjerr asnjëherë fytyrën shantazhojnë me foto gra dhe vajza, të cilat kanë fajin vetëm hapjen e profileve në TikTok. Dhe për shumë prej tyre, ky veprim kthehet në maktin më të madh të jetës. E morën vesh familjarët e mi, kjo gjë u bë e madhe, pasi pata frikë dhe kalova shumë, po shumë ditë vështira, pa gjumë, pa bukë, do e nuk mendova gjë tjetër, më thjesht tash do të nësh me mënyra më mirë për të shpëtuar. Kësisën e fototoksinës ja kam qu me foto. Nuk më intereson dhe së plas për këtë pjesë, që po bëndi me jetën tate, në atë moment e piva. Me të ndrejtën a edhe shka në hyrë dhe në operacion, nuk do të dilte, do lëmë fjallë si ku kjo kështë
është detyruar pas një jave dhe më ka shkruar mesazh mua, më thënë se po thuhen o jam gjallë, jam mirë. Shumë goca që më kanë kontaktuar dhe kanë thënë ato, kanë dashur sepse kanë pasur frikë mos të shkonin familjarët, vëllai nenësh, kanë dashur. Vajza dhe gra që kanë menduar seriozisht vetvrasjen, sepse një person i panjohur me të cilin mund të kenë komunikuar në rrjetet sociale, ju publikon foto të tyre apo familjarëve me tekste denigruese. Jo një e dy, por një pafundësi rastësh që sillen rreth një individi të vetëm që për ta ishte një fantazëm me pseudonimin Rotterdam. Rotterdam i ka jetuar në Angli, mbyll në shtëpi bari. Emrin ma ka thonë thjesht Endri, asgjë tjetër. Pas një adres fake në TikTok, hyra në disa live që kisha shoqërin. Në momentin që hyrë në Rotterdamin, në ata live, vërtiti më të madhe dhe tha kush është kjo. Ma futni në privat, rinë në privat, o tanë që të. Dhe në momentin që nuk në dëgjova unë që të futem në privat më të, më kërcënoj dhe më tha, qofta se ti nuk futesh në privat, u dhe të i rastë. Para 2 muaj, më ka dërguar një vajzë një link në WhatsApp, hapa atë linkun edhe pas një djallë me pseudonimin në Rotterdam, më kështë për me mua dhe 3000 e mi. Nuk e shkrujt lartë, më ndimoni për bukën e gojës, 50 euro, një të prishme. Nuk më thonë të vetë mua, i ka bërë 100 centime para 2 javë, shë bëri me ime në TikTok. Ka pasë shumë viktima tjera që kanë lune për live code dhe kanon. Me fmi, me të dashu në krevat, me shdo gjo, kam që edhe prezenti, kam gju live të aty, i ka degeneru femrat në live. Ka bërë dhe quna, ka bërë në nga dhe tyre, fmi të vejgjel, dilë aty dhe thoshte, unë ka foto të tua nudu, do t'i he. Një gotë e buri bashkë me të vlaj, me nusën e vlaj, me ofendime nga më të ndryshmen. Lajtë fotos që kishte vënë, ka vendosur vajza që vinin në lajtë përshëndetin dhe thoshin kë përshëndet ti më ignorante më këshu. Ka nga ka thonë të ndryshme, po nuk jam duke i përmen. Ja merrin foto që kishte në profil dhe e bënin menë. Fatikën e lidhjes ka bërë njerëz që nuk i njeh fare. Si në rastin e këtij të riu, i cili ka parë se si në rrjet lajmërohet vdekja e tij apo e këtyre vajzave, fotot e të cilave i ka publikuar duke i shoqëruar me tekste denigruese dhe më pas i shantazhonte për takime intime. Nuk isha për takime në TikTok, ishte interesuar djalin e fjalë, nuk e di kush ja ka vënë foton apo ku e ka marrë foton Tina e tij, dhe bëri mene. Numrin e telefonit më çoi në TikTok, e thashë, unë nuk hyj në privat me ty, sepse nuk është se kam dëgjuar gjëra të mira për ty. Dhe nuk më intereson si njëri, jo do futesh sepse kam informacion për ty se kushin, dhe ti dhe për të ndër shumë keq. Në atë moment që lëj frika ime dhe jam në nështu zdo gjoj. Nuk është të kisha dhe në zonat e mija, po paka shumë më dinin se kush ishte me emrin time, dhe nuk e dija që vllai im kishte lënë në Facebook o Instagramit të vjetër, publik. Dhe aty më kanë marrë fotot e familjes time, me zgjedhur trupi familjar i bet vdekur me të gjallë, përmendën edhe emër gjyshe, gjyshe që unë kam varë, në më ishte që përti se kur drejsh një dhe informacione të tyre. Aty kanë shkruar të respekti për familjen, sidomos për që është në nëjme dhe në sfond ka qenë një muzikë duke ofenduar. Një ndër to ka qenë ky është më dhe ky është përdunu si saj. Qëllimi ti ishte thjesht me shantazhu kushin të në për live. Filloj, o do mja për shlek, ose do të degeneroj, do të bëj me. Por, ka edhe më keq, kjo zonjë ka pësuar shumë më tepër se sa viktimat e tjera të këti shantazhu e si serial. Ty e kishte numrin gjatë, thjesht do si që unë do më thënë të përgjigjesha. Unë kisha frikë se pak pash memen dhe kisha frikë të përgjigjesha. Dhe nuk ishte një meme do si do, por foto e tre vajzave të miturat të kësaj zonje më e vogla 3 vjeçe, që ai e kishte publikuar në të gjitha profilet që menaxhonte. Ndërkohë pastaj hapa telefonin e tash, ka mundsi ti heqësh 3000 lekë dhe mua se as të kam bëjë, as të njoh pas e dikush je. E mora duke qenë, ju luta aq shumë, dhe ai vetëm qeshte, di ato që kosha unë. Pavarësisht përgjërimeve të saj, ky shantazhues pervers jo vetëm që nuk do të prekë nga lutjet e një nëne, por do të përgjigjej me një tjetër tekst që mund të lërë pa fjalë edhe njeriu më të pandjeshëm. Çfarë emri mund t'i vihet një personi të tillë? Më thoshte ik, mbanjë, mbaj këtë foto, dua këtë foto, nga më të ndryshme. Jo do të qesh lek ose do bëj meme, do të degeneroj. Në momentin që i thoja o jam smur ose nuk mundem, thonte okay, pra. Vazhdo sot të zgjidh muzikën që do për foton që do të vendos në TikTok. Një individ me ligësi të frikshme, por njëkohësisht i ftohtë në veprime.
Ai dinte të bënte presion në varësi të personit që kishte përballë, duke u munduar që krahas në shtrimit të viktimave, të përfitonte financiarisht prej tyre. I bënte presion femrave, të flasësh me mua kështu si thonë, ose do mjapësh kaq lek shumë, ja vendoste gjithmonë 1000 euro, ose do përfundosh me ime. Ajo vajza është vetëm një 13 vjeçare që thjesht i ka pas shkuar turpi, dhe ky zotrin i ka marr foto dhe ja ka hedhur. Ai çuni gjasme jetote në Angli, kërkovi lek, ka qenë afër 2 milion. I çovi një kartë banke dhe i tha që mihi lek te kjo gjëja. Cinizmi i këtij personi kalonte për të çdo imagjinate. Ai talli me frikën dhe vuajtjen e vajzave dhe grave që shantazhonte. Hynte në familjet e tyre, i prekte tek fëmijët, pa më të voglën mëshirë. Madje edhe kur ndonjëra prej tyre po kalonte momentet më të vështira të jetës. Shoqja time që bën kanceri ka qenë për operacione, kur i kanë gjerë dhe foton pa flok, edhe fotot e vetë duke e kërcënuar, duke nuk e di domethënë. Rritë u tallte. Më duhen 1000 euro ose 800. Edhe ma çoi video në privat dhe ma tha, "Ke qef tash afër vetëm aty në për TikTok mema?" Kënaqësia e tij ishte që njerëzit ta merrin telefon, ti luteshin, ti thonin çfarë doshte ky, që ai tua ishte. Dhe nuk nuk luta kur me heqë, është që më thënë shko thua i ti heqë, dhe nësë të shkur heqë, të është mbajnë aty në i keni, dhe dhe mos në ditë një vitën të e gjeni, dhe përgjigja e ti ka që shumë e thjeshtë falë për shprehe. Krahas dëshmive të vajzave, elemente tepër interesante të presioneve që ajo bën janë çatet e panumërta me ta. Në të gjitha tekste dallohen shantazhet që ai u bën nëpërmjet një gjuhe vulgare dhe kërcënuese. Nuk kishte vetëm një profil, ju kishte 5 profile. Me çfarë emrash? Me Ri Drejt, Rotterdam 13, ëndra ime është jam Aida. Gjitha këto adresa, shumë adresa që ne nuk i dimë, kupton? I merrte të njëjtat foto dhe të njëjtat meme i publikonte në 5-6 adresa. Kemi krijuar një profil të plot të këtij personi me novkën në Rotterdam, i cili nuk njeh limite në ligësie. Viktimat e tij ndjehen të pafuqishme për të shpëtuar nga perversiteti dhe dhuna verbale që ai demonstron çdo ditë në adresë të tyre. Shpresoj shumë që të ketë një farë drejtie për të gjithë ata njerëz që janë bërë meme nga ai. Të zbulohet se kush është, sepse po merr njerëz në çaf, po çon gratë. Dim vetëm që quhet Endri, është diçka më shumë se 20 vjeç, ndërkohë që në të gjitha bisedat me vajzat kishte deklaruar se ndodhej në Angli. Kjo edhe për shkak të numrit WhatsApp që ai përdorte. Por ishte pikërisht ky numër anglez pikënisja e gjurmimit të Rotterdamit. Nga njëra prej vajzave denoncuese morën vesh se ai kishte kërkuar 1000 euro me kushtin që ta linte të lirë një herë për gjithmonë. Pa kërkuar lek, sa dim pa bopresion. Aty mësuam që ai ndodhej në Tiranë dhe jo në Angli ku gënjete femrat që shantazhonte. Tani ka ardhur, ka i mua që ka ardhur prej Anglisë. Sipas bisedës me vajzën, eurot do të dërgoheshin nga kushurira, nga unë me një fjalë. Dhe me ta marr vesh, shantazhues i entuziazmuar nuk ndalej as pak të dërguari çate dhe audio mesazhe. Oj ti gjigant dhe të thash, ti boj foto Google Maps-it. Oj ti këtë vike i veni, që qova se dalun. Rotterdami të regohet i paduruar për të marrë 1000 euro të dërguara nga vajza. Prandaj, nuk do t'alëm të presë gjatë. Ku e se të Ora ku e thuis? Ha të thuj shpejt bari. Në realitet, ne pikërisht skem kemi bër. Në bashkëpunim me agjentët e komisariatit 6 të kryeqytetit, jemi vendosur pranë adresës që Rotterdami na ka dërguar më parë. Vendi i takimit është në një parking në zonën e Kasharit në periferi të Tiranës, atje ku ai pret të marrë paratë e gjobës. Të shpërndarë në zonë janë dhe agentët civil të policisë. Ju lutem afrohuni diku këtu se jam në këmbë, jam vetëm ku është një makinë e bardhë me... Në një moment, ndërsa jemi duke bërë koordinimin, një makinë afrohet në parkingun përballë. Në punën tonë, krahas intuitës duhet të kesh edhe pak fat. Gjë e cila nuk na ka munguar asnjëherë. Ja makina për mëropa, qo? E kape, me kape, ma i deni! Kush je ti që nxjerr foto të vajzave të nënave në TikTok? Kush je ti? Kush je ti të qeshet? Kaq i pa fytyrje. Kaq i pa fytyrje. Sa lek doje? Doje 1000 euro. Nuk të vjen. Ke motor.
Ke nën, sa vjet që ke? Pa rëndësi ka. Jo, ka shumë rëndësi, sepse ti ke bërë presion femrave, vajzave, këtu. Kujt mendove se doja hidhje? Që të bërë, zotë, që të bërë, va? Endri. S'kam se tep shpegimet të presi gjatë. Ke marrë shumë femra në qanë. Qa të femre, ku i ke femre? Ku i kam fakt shumë ti Endri, mos mu afro. Bion. Që je ti Rotterdamia apo jo që ke marrë shumë vajza në qafë. Ke ndarë nëna me fëmijë nga bashkëshortët. Kushto? Turp të kesh. Vjen shumë përqesh, vjen shumë përqesh kur flet. Në mënyrë të përsëritur, personi përballë nesh mohon që të jetë ai Rotterdami i TikTokut. Dhe për këtë na duhet të bëjmë një verifikim të thjeshtë. 744, 74. 74? 7 Oto. 7 Oto? Po, ti je. Ku je thoj? Ha të shpejt bari. Ke në gjë për të thënë se në telefon të bënë të fortin. Ti në telefon bënë të fortin. Ti ke ftyrë dhe qesh. Kësë të jep shpengim ty? Ke për detyrë t'ja për shpengim ti të vajzat që ke mashtruar. I di ti ke nëzirë në Insta, në TikTok, ti ke nëzirë në TikTok. Ke motër? Ke nën, ke grua, ke të dashur? Nuk prekem do fjalë tuaj. Nuk prekem do fjalë tuaj. Nuk e bën dyshim sepse je një personazh, je një personazh që nuk janë mashtrime, janë mashtrime. Janë mashtrime, janë shumë të vërteta. Ti ke folur me mua sot, ti ke folur. Edhe pse Rotterdami i Kasharit me hon gjithçka, tashmë duket i dorëzuar përballë fakteve. Siguria dhe arroganca e fillimit i lë vend një zbutje të beft përballë kameras. Emrin e mbi. Endri Xhaferri. Endri Xhaferri. Endri, ti ku jeton? Jetoj në Kashar. Në Kashar. Kush është arsyeja që ti zgjedh të publikosh video, foto me citate të ndryshme personave që ti supozohet që nuk i njeh? Ke ndonjë qëllim të caktuar? Vuan nga ekonomia dhe kërkon të marrësh le? Po çfarë ke bërë? Çfarë të kanë bërë ata personat? Thjesht janë mundu. Kam fërkëtejsh më shpina, ata. Të bojnë trigo, edhe unë kam vepru. Dhe hakmarja më e madhe është ti publikosh familjarët edhe vetë personat në për TikTok të marrësh njërës në qa. Tishti, gabim kam bëm rallë parë unë, pa. Me dorëm zemër i kërkoj që gjithë tjertë më së të mërën e me këtë punë, së nuk të shënë e skonë. Përveç se këtu ku më thonë edhe don. A si do të thëshë po t'ia bënte dikush kushurirës tënde? Po ja bën për borx, hallall i qof. Mjafton ta ngacmosh pak dhe Rotterdami i Kasharit kthehet më një herë në origjinë, duke mos menduar në asnjë moment për dëmet që i ka shkaktuar viktimave të tij. Kush je ti që u vë çmim vajzave në për TikTok? Kjo shkon me aq lek, kjo bën me aq lek, ndërkohë që ka fëmijë tjetra. Besoj je koherent me se çfarë po ndodh. Kohët e fundit vetëm nga TikTok, që shumë persona po marrin veten në qafë, nga persona si puna jote. Një s'kam bë. Shpresoj që të marret me kaq edhe mos merrem më me këtë punë. Ke persona të tjerë pas vetes? Asnjë. Mos e ndash përgjegjësinë vetëm për veten tënde. S'kam asnjë. Po ta ndash dhe me të tjerë që bëjnë këtë lloj gjëje. S'kam të ndash se s'kam asnjë. Nuk është vetëm në Xhaveri, nuk të mes. Është edhe në Xhaveri dhe në Shoku Veçë në Angli. Si quhet vajzat? Elsa ka në TikTok, po emrin e vërtetë kam Meridiana Marku. Kam ngrirë vetëm kërcënime nga ajo. Është futur në mes Rotterdamit dhe ministri. Dai super gangster TikTok, po që nuk del as jashtë me fyra se mas ndjema. Ka njerëz që e njohin po ke shete. Hynin për live dhe thoshin do shkojmë në blog, do ta fusim bagazh. Jam një grup që unë boj thirrje të ndaloj. Por të vetë me në rështetë se po vrasin veten gjitha da njerës për të gjë. Rotterdami, ministri, Meridiana, një grup i strukturuar TikToku që krahas dhunës verbale dhe shantazheve ndaj femrave, i kushtojnë kohë dhe diskutimeve akademike. Një urroz fam dritë synit, jë më guja së më pasë më se ma flishin më mërë në i si dhe në infekcion në i sen. Po më dritë synit jë uftisha. Ajde këllali, ajde. Mësoj unë e se dhe dhe kish për herë të parë edhe që apun leksione. Si fëdhim, ullë brejt, kapi, shtrëmnoja, fërkoja, fap. Shkom levamon edhe derdhe më levamon, madrë. Po nuk thokë se s'di miro me dorë, mërë thokë më pëzdi s'tiro. O më kam i dekru kë. Si mja bëllë, se po më kruët, më bëzhenën e i. Tillë që nuk kanë as ndërgjegje që thua se ti bën ndërgjegja. Po çfarë flet më? Jo vetëm kaq, po ai duket sikur krenoi me bëmat e tij, ha? Po jam kurioz të di dojla edhe familjen nga e cila vjen. A ka nëna, ka motor, a ka kushurira, ose ndoshta nuk ka fare dhe thjesht e kemi gjetur është produkti ndonjë një shkurreje aty dhe që nuk arrin të përjetojë as edhe një lloj emocioni për dëmin që ka shkaktuar këtyre vajzave.
Ore, me që përmënde këtë punën e empatisti, e ke vërre që kemi dhe një loj kështu empatie për korupcionin? Kemi, di për kaj kam konkretisht, se zonën kaluar trajtuam rastin e mjekut nga Rosheni, i cili kërkon të rrëshfet për të bërë punë e ti, për të lëshuar ekspertiza mjekësore. Shumë. Tani, a i vindë edhe pak e alkohol? Pa, asë. Nuk është temë tjetër, e parën cishme. Dhe unë me thënë të drejtën o Flor, isha e para që ndjeva një lëke qardje. Mërte? Thash po pse? Po sa gjuna, po sa mjek të tjerë ka që bëjnë korupcion shumë herë më të madhë. Shiko, ka peshka qen, ka dhe peshka mjek, por halë është kjo keqardhje, arrin deri në prokurori, si që është rasti i materialin vijim, ku një prokurore nuk e zë gjumi për korupcionit. Adje, asë qaj kamomili nuk bën punë fare dhe i ka deklaruar luft korupcionit, duke hedhur në gjyqë, ata që ndihmoj për të luftuar korupcionin. Jo, mos më thuaj. Po? Êshtë kjo rasti, më. Rasti mjekut Rosheni-t, prap. Ja, paka shumë. Prap, praktikisht kjo ka hedhur në gjysh atë personin që ka thënë që ky më ka kërkuar rrëshfet? Fix, është si të thrasë dikush policin? Po, po? Ja. Moj është fix si të vip policia, të të thotë që ti ke hyrë me të kuqe dhe ti të hedhësh policin gjyq, pse më dhore ti mu foto me të kuqe? Ose për shumë, është njësë si kur të futesh ku di unë në Instagramin e burit, edhe të gjesh mesajë aty konkrete të rastie, e të thotë buri, të dvi turp që futesh në Instagramin tim, turp s'ke. Dhe dhe thotë dhe tjetra, që pun ke ti që shetë burin të tatë? Urdro? Po, që pun ke ti që shemë burrit tatë kërë është me bu? Jo, mire, ka ca gjëra është më mirë, mos t'i shohë shqitë. Në këtë vëndë nuk funksionim, asë ligje fizike, asë ligje etike, asë... Nuk e di që materiale e radhës. Katër muaj më parë, publikuam rastin korruptiv të mjekut dhe ekspertit mjekoligjor në spitali e Mirditës, Zef Përduka. Këj fundi nuk pranonte të kryen të ekspertizën dhe shteta si Gjer Simoni duke i kërkuar hapur para. Me e cinizm tipik të zyrtarve të korruptuar. Shefi ka jam nga dhe një lejtër për marrë të mjekë lëgjë këtu në Rëshen. Ka mërë këtu, mas nga bo, mas të dyqë, i kam për lejtër që mba shefi i kremjeve, doktori, Zef Përduka, më kërkoj 100.000 lek. I këta gjejtë dhe në fund javësa, nuk ta që i lejtën në leshta. Jeni i bindur tani që keni marrë lekët? Po. Dhe pranoni? Dhe pranoni. Ju duket korekte kjo? Jo, si është korekte, po mi galen vetëm. Me primi është shumë i shëmtuar, ka një mjek me 30 vite karjerë. Pa tjetër. A është shëmtuar vetë për juaj? Po, po, po. Shëmtuar nuk disë të dhërbu. Doja këteni lekët që të karë? Pa tjetër. Ska vre, që? Zë, urda, që? Pra se kush është i miri dhe i keqi kësa historie, kuptohet mjaft qartë. Por duke se nuk e mendon kështu Matilda Fetau, prokurore pranë gjykatës së shkallës së Parlesh, e cila i kanë ngritur akuzë për korrupsion aktiv të personave që ushtrojnë funksione publike, pikërisht viktimës të kësaj mesele, Gjergjit. Pas historisë të Kjeranja, me thirrje oficiale policisë gjyqësore në prokuri, dhe më bani me dije shkresën e vet. Mbasi unë deklaroj se çka ka më thënë doktori, çka më ka thënë doktori, merri letrën, kam datën e gjyqit si i pandehur. Unë për veten time, ai merr paret, edhe kështu korrupsioni luftohet i doktorave, edhe ose i shtetit. Gjergjit duket tepër i zgjënjur nga kjo situatë absurde dhe pritshmëritë e tij janë shumë të pakta. Ku nuk ka besi, por ky shtet dënon. Në realitet, bazuar në ligj, ndaj Gjergjit nuk mund të ngrihet akuzë për rastin e fjalë. Në nenën 14 të Kodit Penal, përcaktohet qartë se askush nuk mund të dënohet për një veprim ose mosveprim të parashikuar nga ligji si vepër penale. Nëse vepra nuk është kryer me faj, quhet me faj personin që e kryen veprën me dashje ose me pakujdesi. Në parim, gazetaria ka deleguar veprimet të infiltruarit. Formalisht nuk ka lidhur një marrëveshje me organin procedues, por ka qenë në një të mirë publike dhe politika penale nuk parashikon të marrë të pandehur ose të marrë në ndjekje penale një person që nuk ka lidhje me fajin, nuk ka lidhje me dashjen në kryerjen e veprimeve të tij. Edhe diçka tjetër, dhënia parave nga Gjergjit të cilësohet si korrupsion aktiv, duhet të rezultojë që ai t'i ketë dhënë ato para me qëllim që zyrtari të kryente një veprim që lidhej me detyrën e tij. Gjergji në fakt as ka dëshiruar dhe as ka patur si qëllim që zyrtari ta kryente vërtet veprimin në favor të tij. Dëmtimin që kishte pësuar ishte aq i dukshëm, saqë ekspertiza mjekoligjore mund të ishte më e lehta që mjeku rrëshfexhi mund të kishte plotësuar ndonjëherë. Vërtet kaq e vështirë është të kuptohet se Gjergji thjesht vetëm donte të vërtetonte korrupsionin e një zyrtari? Dhe një pyetje tjetër,
Ku është dasha kriminale e Gjergjit, siç kërkon Neni 15 i kodit penal? Jo vetëm që nuk ka dashje kriminale, por është e kundërta. Është një dashje për të realizuar një të mirë publike dhe për këtë arsye vlerësimi që duhet bëj prokurori duhet të jetë më gjeneroz. Në pikpamje formale mund të mos ketë një marrëveshje, por në pikpamje të parimit nuk kemi faj, nuk kemi lidhje shkak-pasoj dhe dashja automatikisht mungon. Procedimi në raste të tilla kur kemi të bëjmë me media, me gazetar që infiltrojnë dhe kryen veprime të dukshme, nuk mund të nisë procedim penal. Tani le të bëjmë krahasimin me rastin e mjekut Edvin Prifti, një subjekt i spakt i akuzuar në mes të tjerësa dhe për korrupsion pasiv. Absurdi në krahasim me rastin ton ka të bëjë me të paktën 7 denoncime në adresë të mjekut të njëjtë. Pra, 7 persona kanë dëshmuar se i kanë dhënë lekë atij, vetëm për shkak të detyrës si mjek që ushtron. Edhe pse është vetëm fjala atyre përballë fjalës së tij. Asnjë regjistrim audio apo video, asnjë dokument që vërteton akuzat. Nga këta të 7, asnjëri prej tyre nuk është subjekt hetimi. Pavarësisht në interpretimin ligjor të prokurorës Fetau, duhet të ishin të akuzuar për veprën penale të korrupsionit aktiv. Por prokurorët e SPAK, duke se mendojnë krejt ndryshe nga prokuroria jon, e cila duhet të sqarojmë se ka një rast shumë të lehtë për të zgjidhur. Nëse shumica denoncuesve të mjekut Prifti janë kujtuar sipas kanë dhënë rishfet atij, vetëm kur ai u shfaq në media. Në rastin e mjekut Zef Përduka, kemi një bashkëpunim me median që është i dokumentuar me audio dhe video. Për më mirë, të kuptojmë diçka nga vetë zonja prokurore. Prokurore si jeni? Me vendimin për Gjergj Simone, a mendoni se demoralizoni denoncuesit e tjerë në media në emisione investigative? Mendoni se demoralizoni? Prokuroria ka një prokuror media që mund. Kush është ana objektive dhe subjektive veprës penale? A mund të na thoni? Kush është ana objektive dhe subjektive veprës penale? Pse nuk na ktheni përgjigje? Prokuroria nuk ka asgjë për të thënë. Heshtja, një refreni mungesës argumentave, por edhe tokorajës për të përballur me të vërtetën. Ndërkohë, pas këtij rasti absurd, denoncuesi duhet të maten mirë përpara se të drejtohen mediave për të denoncuar korrupsionin në zyrat e shtetit. Dhe nuk kanë faj, po fole, këta të qënë në burg. Për Gjergjin duhet pritur seanca rallës me datë 6 mars, në të cilën për shkak të pamundësive financiare, do të mbrohen nga një avokat i caktuar nga shteti. Unë që s'ka lek, as kam lek. Jo, do mbroheni me avokat. Jo, nuk kam lek për të marrë avokat. Në antipod me akuzuesen e tij, e cila mbërritet në gjykat me Volkswagenin e saj luksos prodhimi i vitit 2022, e justifikuar ose jo. Kjo makinë kushton mbi 35.000 euro, një shumë vërtet e egzagjeruar për një prokurore magjistrate të emëruar prej vetëm 2 vitesh. Postulati ambasadori Donald Lu për orat e shtrenjta të prokurorëve dhe gjykatësve, duke se është harruar. Nëse uni kokën dhe shihni kyçin e dorës dhe mbani një orë që kushton më shumë se makina ime, ka të ngjarë të jeni një gjyqtar i korruptuar. Reforma që trumbetuar triumfoi. Orat, mbasi janë fshehur, por supermakinat mbeten aty, në parkingjet e pallateve të drejtësisë. Ja, kështu i kim vitet. Kështu i kim vitet. Kur erdhëm botë, kështu ju morën mend, ka shpejt ikën dhe ty lëli? Ju lutëm një ullëse për straqatel. Mire, mbajmë të qeshurën se tani do të shohim një nga ato të preferuara tona, sepse këto kamerat e fsheta që realizon stafi i Piranjave. Tani, ne kemi pik të dobët, konkurentët, lojtarët e Big Brother VIP. Imaginoni pak, kur ky gjah shartohet me Piranja, çfarë mund të ndodhë? Ndodhë, e dim tashmë, se e kemi parë. Te Diona Gjeladinaj. Po, për një ndryshim kësa radhe, sepse ndryshe nga që kemi bërë herë të tjera që kemi bërë kamerën e fshetë, pasi kam dalë nga BBV-ja, kësa radhe ja kemi bërë para se të hynë të tek BBV-ja. Po, kur temi para, du më thënë, një orë para. Një orë para, të shi, këtu kam përshtymi se publiku do ndahet. Se? Sepse, masi të shojnë të kamerën, qa janë quna, do thonë gjithë, do qeshim e lotë. Ndërsa, qa janë gota, do mendojnë, kjo është film horror. Jo, po, gjëja me të mërshme që mund të ndohë, ta shqit të të prishet fustani,
ditën e martesës. Ka më keq, ka dhe më keq. Qa ka më keq se kaq? Të prishet martesa nga shoqnia ditën e martesës. Po kjo s'është gjë e jetë shoqnia si falet çdo gjë tani, atë që ta bën shoqnia sa bën as perëndia, të lutem. M'fal, thot prifti, a ka njëri kundrat flasit ashtu se të hesh për gjithmonë dhe dalin ndonjëra thot, kam shkuar unë me dhëndrin? Po shikoj. Shoqe më e ndan burrin me shoqen. Po sigurt ngri dorë dhe një tjetër, edhe un kam shkuar me dhëndrin? Ktu është problem, sa ke fal parës do a falësh edhe dytës. Po sigurt ngri dorë gjithë shoqnia e dhëndrit, ëndrit, ëndrit, ëndrit. E, tash un fal 5 herë te 6-ta nuk të fal. Hajde dhëndri, mushë. Hajde. Mushë për çu. Hajde dhëndri, hajde. Mushë. Gjithsesi do të shohim apo jo tani? Ka ardhur në fakt momenti shumë pritur. Ju lutem regjia më mundësoni kasetën. Qaste e rëqetëse. Faleminderit Beçka. Ori, kush me ndonë se desto? Shiko, lediona jo njerë. Ti mund të thua qatë duash, po... Mendoj që Albi. Albi. Albi në ndonë? Ndikim në ndonë, ndikim në ndonë. Ok, fute! Fute! Ajde, Flori, mushë! Ti gjenjë herë, ti je mashtruse. Ti je mashtru. Ti je mashtruse. Ju jeni në gjendje të dehur. Unë të dehur? Po, jo. Bëjke e shkuzo. Mirë është mos të thonin të gjerë për njërë cilë. Po, ju për njërë cilë, pëse a keni të nasa, edhe pëse jeni ndjeni që ka një djallë të smurë. Po, përse mërë kapli këshu, se si jam kriminelle. Zonja Bufi. Mos më prej këshu, mos më prej këshu. Ata më bërë impresion që të është gjë visuaj që unë me këta persona kam shko me dëshirën time. Ndërkohë që ti? Ndërkohë që unë nuk kam shko me dëshirën time. Ku e gjenë të drejtën që merë foto dhe bënë në shantaj? Si, di që familjare është në një djali? Si që apojo ma të ty s'ka që një tërë. Prati gruan, i për presion që është të ty të posoj video të dhe më tërgo lek? Si gjitha ata që abuzoj me vajsa të reja, ja ku e kam vëndin. Pse shkon në gratë më buri ke gi ke shetsuar i ke tram? Në të vitë bala që afot me mua, zdo grua që. Alger tashi mos e bëf pikën e hajri, isha la mos e hedhë të njom në prerë. Lediona Gjeladinaj, piranja jon që për dy vide me radhë solli tek shikuesit histori dhe investigimet të pabesueshme, kësaj radhe ka vendosur të provoj kapacitetet e saj me një tjetër format nga sa ishim mësuar të shohim. Në Big Brother VIP 3, aty ku do të konkuroj për çmimin e madh të këtij formati. Dhe siç ishte përcaktuar kohë më parë, hyrja e saj në shtëpinë luksoze më të monitoruar në Shqipëri u bë të shtunën e 13 janarit. E veshur me një xhaketë ngjyrë pana me 6 trëndafila të mëdhenj në anën e majt, Lediona marshoi me hapa të sigurt drejt ëndrës së saj për çmimin e madh prej 100 milion lekësh. Veshja e zgjedhur nga piranja jon mund të ishte më e bukura e mbrëmjes, apo ndoshta më e shëmtuara. Kjo pak rëndësi ka, sepse ne sonte nuk do të merremi me suksesin e veshjes së Lediona Gjeladinajt, por me historinë e kësaj xhakete, që ju sigurojmë është shakaja perfekte. Është e njëjtë 11 janarit të vitit 2024 dhe Lediona po bën përgatitjet e fundit për të hyrë në reality show më të ndjekur në Shqipëri. Me shumë gjërave ende të lëna pezull, është edhe veshja, me cilën do të prezantohet në natën e parë të spektaklit. Për këtë, ajo prej disa ditësh ka marrë kontakt me Genën, stilisten e sallonit Dress by Ayla në Shkoz, e cila bashkë me kolegen e saj Zanën po përgatisin veshjet që piranja jon do të përdorë gjatë kohës së qëndrimit në Big Brother VIP. Duke marrë parasysh rëndësinë e veshjes që Lediona do të përdorte në mbrëmjen e parë të spektaklit, në bashkëpunim me dy zonjat stiliste, vendosëm t'ja bëjmë jetën malore piranjës tonë, vetëm 2 ditë përpara hyrjes në shtëpinë e VIP-ave. Dhe për këtë, vendosëm t'ja zëvendësojmë xhaketën me një tjetër, disi të ngjashme, por tepër të shëmtuar. Ndërkohë që Lediona nuk pushon së menduari për të mbyllur të gjitha gjërat e lëna pesull. Por në vetë me të ati, unë vajtë a bërë a promë dhe më këshirë shumë a i sa kishtë të bërë, të përponë shumë.
Hajtë se jam duke punuar. Pak orë më vonë, ndërsa Lediona është makinë, Gena e telefonon sërish për t'i lënë takim dhe për të provuar gjaketën e sapo përfunduar nga duart e arta të Zanës. A Gena, i që jam kam edhe pak punë, në dyqan edhe aty do t'i. Po të vërnove shumë, se kemi përshmarë me gjatë të gjatë, në Zana e më nëmër 50. Ku jeti, je në Zana? Jam të dyqani, jo, po të përshmarë me gjatë të gjatë, këta prokosh. Do me të enu të vitë këtu, pasaj të shkojmë të këzana? Po, fi. Jo, ajde shkojmë, ajde takojmë të këzana, pasaj i kim blarë. Jam pa makinon. Gena, nuk mundem, sëpse jam në dy dyqani, dhe tani momentalisht jam zokë të zi, dhe e të shkojmë prapë të Zana. Po e da, tu i bjetë shkojmë të Zana, nuk kam ko. Po me Zana si ka po gati qëra. Në kam gjaketën për pasë e pasë të një këtë. Kështë janë kalon një e të dyshane, e në për të shkojmë të Zana, të të rajtë të po nuk kam ko, sepse duhet t'i takoj dyqanet, si të vi unë aty pas ati ki të gzana, se janë në dy kratë kundër. Pavarësisht se në fillim Lediona kundërshton planin e Genës, më pas ajo bindet. Në realitet, ky është eksaktësisht plani ynë, për të çuar fillimisht Ledionën në Shkoz, ku po e pret Gena, dhe më pas në ateljen e Zanës, në Laprak, praktikisht cep më cep të Tiranës. Rreth 30 minuta pas telefonatës, Lediona e shoqëruar nga vajza e saj Miki dhe nga shoqja kolege Jona, mbërri në ateljen e Genës, e cila sipas planit i pret për provën e xhaketës, ngjyrë pana me 6 trëndafila. Por më përpara, do duhet të përballen me një sfidë tepër të vështirë, atë të parkimit të makinës në një hapësirë pak a shumë 10 metër linear. Ja më po e shko, hiqe të brazë, hiqe. Jo, nuk hiqe të zemë, asë është me vida, ajo. Po. Jo, në ditë pak më orientosë kamerat në fitur. Jona, si një mjeshtre e strategjive të parkimit, e njeh piranjën ton me vështirësit që do t'has gjatë sistemimit të makinës në parking. Hec, hec. Do e njësë është lartë. Se ke bordurën keq, aty prandaj të them. Pra, sa po mësuam se bordura është fajtoria e gjithë këtyre vështirësive për të parkuar. Po para e ke larg ti se kap dot. Prit. Ta shoh mbrapa. Ec. Stop. Mjaft se ke këmbën në bordur atë. Ec. Ndalo se s'ke ku e çon më. Ec, ec, tak, pak, ec, ec, ec. Edhe pak. Dërsa Vion të orientoj Ledionën për parkingun, Jona ka një ide gjeniale për të zëvëndsuar sensorët e makinës. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. E ke shumë mirë. Më në fund, pas 10 minutash përpjekje heroike, Lediona Gjeladinej si një profesioniste e vërtet ka arritur të sistemoj makinën në mënyrë të përkryer. Bravo, Lediona! Pishe unë ka e tope. Si jeni? Qa bët? Jem shumë e stresuara. Jam e lovë, nuk e gjithë si do futa në të lojnë shëndja. Njështë e jalë që të lojnë shëndja. Sa po shekë fustanin, tek Lediona shfaqen dyshimet e para. Që është këshu poshtë? Provuaj një herë, se nga zhela pasi që të bëjt e hekure. Provuaj e herë. Kritore të manë, le vetë të slojnë. Ndërsa dyshimet vazhdojnë dhe në kokën e piranjës tonë sillen me vjetra mendime, Gena mundohet ta çtensionoj situatën e nderë që është krijuar. Merë në që të se kemë në të shumë të. Pa, mu të marrë me stresë, ku të kam asë një gjë. Më thuaj pa, që një mi bërë në bashkë, një mi bërë në të marrë. Pa ti një shumë e ka me stresë, do të alunë atje, do vishë alunë. Ok, drejtë. Ideja është marrë me veshin që ke përhyrje. Ato më që u kërkove. Unë së di se s'kam që kërke përbuar, thonë. Pavarësisht kësaj situatet të tensionuar, Lediona mundohet të luaj me armën që njeh më mirë. Batutën. Do shta kredon të pas qyre zanës, në të një. Ose ndo shta... Po e kredon duke të shumë. Si. Si, po. Në fakt, ka të drejtë, piranja jonë, sepse gjaketa është qepur në mënyrën më skandaloze. Qa je vesh më uniformë ti? Se të bëja vitin këta. A, po. Bëra desh. Ush. U, që që harrova, ha, më falë, se qepet prapë të ke. Qepet prapë të.
Pritesh me zanë. Ideja e Jonës për të parë nëse xhaketa e shëmtuar nuk është dhe aq e shëmtuar, janë takat. Ato të më dhatë. Do e provosh me taka, me ato të më dhaja. Qërë të tapu të kjo? Kjo? Si e ke vesh, që shkjo mi? Provoj një herë me taka. Prap taka të kjo? Kujta taka. Është e qartë edhe për ne që po shohim nga ekrani. Si me taka, si pa taka, kjo xhaketë është skandaloze. Por më mirë të presim se si i duket Ledionës tonë. Pavarësisht se fytyra e saj nuk parashikon diçka të mirë. Tani Zana aty ta ka sjellë për prov këtë? Jo, kjo është mbaruar. Tu ç'është shkëmbëruar? Kjo është mbaruar, vetëm do futi atë pjesën poshtë edhe këtë këtu. Nuk më bëu punë tu. Po ti ai ke provuar, ai ke parë ke prova, ai ke thënë që është okay. Zemra, kam provuar këtë unë dhe me këtë si ishin vend ma buri kështu. Ç'e kam provuar unë? Ta qepi aty në sekond të mangën ajo. Po si ka vend. Super. Po ajo tha që kështu e ka bërë me Ledionën. Po jo më i buri ato. Po se kështë një të të rëndafili kështu. Ledionë, ky vetëm të rëndafili nuk mund të quhet. Qesë ndoshta. Ose e klëfja stëku. Por të rëndafili? Kështu është të rëndafili në... Jo, kjo është në baruar, nuk është pro. Në falë, kështu është në... Ti pa, ma e pa telefon. Shikoj pa kasari. Po të është kjo. Kështu është të? Ska pik në lidhjes me këta. Ku e ka komçën? Parë. Ai pikë kur e more, që kjo duke që s'është rëndafili e gjitha. Ai dhe gja. Po ajo sa kështu e ka thënë me Ledionën. Por e çam kela me Ledionën, Zana nuk e njeh fare, kam ta kam dhënë ty modelin, ke çuar ti tek Zana, kam për provën. Ti kur e more, pe që kjo s'është rëndafili, s'është rëndafili. Xhaketa është më shumë e shqepur se e qepur, me tegelat dhe astaret për jashta. Por Lediona Xheladina i po merakoset vetëm për diçka. Ajo copa në krah të majt, nuk është as pak një trëndafil. Lëgjena, po nuk është e ke dhe shumë keq. Tani, po tani është e përcerë. Që më diti më në më budalaj që është... Pasi ka përbaluar me qëtësi zemërimin gjithnjë në rritje të Ledionës, Gena mendojnë që tani e tutje presionin të ndaj me kolegen e saj në ateljen e laprakës. Po, Zana, më ke përqenë Ledionës beqe, ama nuk thë që është më ka dalë mija. Jo, së më përqenë, më është modeli. Qa për shumë? Trëndafili, thot, nuk është... Në, nga. A të model ke kërku e dashur? Zana, pa. Nuk është modeli që kam kërkuar unë, para trëndafili njerë, trëndafili është një gjë këtu në fillim edhe nuk përfundon trëndafili si që është në model. Si pas mendimi tim, është përfunduar, me gjitha të, ajdi këtu të shikoj edhe flasë. Halli i trëndafilit duket se do të zgjidhet vetëm në ateljen e Zanës, në anën tjetër të Tiranës. Ale Diona, rëvullon të nëjë të dhërë, se nuk përse e kishë të keqë. Mërë, unë nuk e kuptoj, se s'po... O, jam e lotë rruna, më falë, kjo regulohet? Të marë më stresin e kësaj gjësë këtu, duke besuar që ma po më betë. E kupton, kam le 100 dyqane pesu, se them jo jam të këtë kush. Dhe ti më doa ma kjo regulohet. Më thuaj pak, ka e vesh të këta? Po regulohet, më Lediona. Po mas më thuaj që më shush keqë. Po kjo është gjë... Më e diçka syve, e kupton? Për fundimisht nervat e Ledionës me Genën kanë prekur fundin. Se të duat rinja të të. Qetëso, do pishë cigare? Gjendja psikologjike e piranjës sa vjen dhe rëndohet, pavarësisht se Jona i rrin nga pasi një hije për ta qetësuar. Ndërkohë mendimet janë ndërpret një tjetër telefonat e Zanës, e cila nuk duket as pak e shqetësuar për çfarë ka ndodhur. Zana. O Gena, ku jeni? Jemi në çka puniseme, po presim të çka puniseme nga dyqani. Mos u vono shumë, se edhe unë s'është kam kohën shumë dispozicion, se ti e di që kam një gjë për të bërë. Po të mos hiko zan priti, sepse jam është që kesh puna e xhaketës, nuk e di, nuk e përqen pa e Ledionës, se t'ishtë... O Gina, i thuaj Ledionës, duhet ishe kujtuar shumë më herët. Pasi ka katranosur xhaketën, Zana i përcjell një leksion
korrektese gazetares, por Lediona e lodhur nga kjo ditë as pak normale, duket se nuk ka në mend të debatoj. Zana, po vija aty edhe flasin, thotën se jam shumë nervoz dhe shumë lodhur. O Lediona, unë nuk e di çat ka ndodhur ty, unë kostumin e kam mbaruar e dashur, thjesht po them, kam dhënë obligimet e mia. Shë gjithë të lutem mos u vononi. Jam duke të thëmë pra që përjemi duke po mbyll telefoni, po i përjemi aki dhe po vi. Okej, okay. Më në fund zonjat janë sqaruar me shumë qetësi dhe edukat. Apo ndoshta jo? Mos ma shumë, mama. Si dhe qoftë, pavarësisht fytyrës e zauruar të Lediona Gjeradinajt dhe mimikave të saj demonstrative, asgjë dhe askush nuk mund të evitoj përballjen finale me saj dhe Zanës. Stiliste së gjaketës më të shëmtuar në historinë e televizioneve shqiptare. Prandaj, ja ku jemi rrugës nga Shkoza për në Laprak. Dhe në makinë, argumenti nuk mund tjetë tjetër përveç trëndafilit të shëmtuar në gjaketën ngjyrë pana. O shkoj në Zana, Zana më thotë që Gena ka ardhë në momentin e fundit, ma ka sjellë copën para 3 ditësh, unë s'kam çfarë të bëj, tani, është e qepur keq. Kur e kam provuar, më ka pëlqyer sepse nuk ishte bën mangët dhe nuk ishte bërë trëndafili. Por diskutimin me tone dëshpëruese për trëndafilin e munguar e ndërpret një tjetër telefonat as pak miqësore. Është për me Taulanti. Alo. Taulant. Mora vesh diçka që s'mpëlqeu. I ke dhënë një kështu një temë për atë. Ti ja ke dhënë? Po, ja kam dhënë. Sa? Me fol me mua, bate apo Po nuk kam çfarë. Kemi komunikim bashkë ne. Jo. Ai personi që më mori mua, më ka marrë në diku që ka qenë brenda në burg, dhe ka dalë. E kupton? Dhe më tha që të kërkon ty, ta ja ka dhënë numrin filani. Po. Unë nuk jam i tash, do flas një me autorin tash nëse i bëjmë apo jo. Po me pa autori jam unë si rregull, po. Nuk e kam mendjen ta ulën për të logjikuar kaq shumë. Unë jam të fol normal, ti s'ke nevojë me Çuzanin. Jo, më nuk po ta çoj zënë se po të flas, po burr, çfarë është këtuar je zënë? Se kuptoj, jam duke folur. Po ta shpjegoj ta fash 3 herë. Ka shku puna tash që i vlerësoni ju se kush vlen si temë, kush vlen atë varja dëshir. Po e njoh në burr se çfarë është ai dhe nuk ta merr para se është njeriu. Me çike ka kështu muhabeti, pse kanë vazhduar ata të u marr sot nëpër drejtorinë e burgjeve se unë mora vesh? Po nuk janë marr unë me atë rast më apo se. Kam dhënë numrin e nuk janë marr më. Hajde, çao. Mirupafshim. Qa ka? Pse diskutoni tema dhe se jam undjeni? Pa, e tash e gjeti momenti. Po ta një e gjena e se s'poj plasa ti se qar bat. E se kam gjerman t'ja për gari, kur i kam gjerat e mija. As kush nuk e kupton piranjën ton në këtë mbrëmje të 11 janarit 2024. As ata të këtë cilët mendon se ka besim absolut. Por kjo, pak rëndësi ka tani kur e gjithë vëmendja është tek veshja dhe trëndafili i munguar në anën e majtë të saj. Prandaj, përgatituni të dëgjoni monologun e Lediona Gjeradinajt për gjaketën ngjyrë pana me 6 trëndafila në të majtë. E kam të mbaruar edhe kështu me siguri që shumë mirë është, s'ka ndonjë gjë, e kupton? Zana më tha që Lediona Po, e kuptoni ju se s'u bëm çudi se më gjena, se më vjen zor të flas. Po të them kur e kam provuar unë, nuk ishte vend trëndafili dhe as mangët. Improvisoj mangët i buri me dorë dhe ky trëndafili do bëhet ta, siç është në model edhe kaq, shumë mirë, do dalë. Kaq. Po s'mund të mjepet në atë gjendje që rrin mangët kështu të trequra nga astari, ti më thua se ke shumë mirë. Dhe kur bashkëpunon me rabaj qepsën, bëja të qarta disa gjëra. Kur është urgjente dhe nuk e lëviz topi. Jo do i ki në këtor, po do i ki në këtor. Unë nuk e di se si i bëni bashkëpunim me ty. Se s'mund të rrezikoj veshjen unë, se është të po shkoj në një emision vari lesht, po luajnë të gjithë me veshjen e hyrjes. A shumë e tepërt për Zotin. Por gjithë këtë shpërthim emocional të Ledionës, Gena e gjvlerëson me një fjali të vetme. Të rrisa që Ledionë e ka problemi në polën zanë, do sa të rëndafilit nuk ka që i bërë. S'ka që i bërë. Ndafilit jo. Gena, nuk e kuptoj me të qetësin më të madhe, po se s'ka qaj bani, pëse të më nëzirë si në foto, këtë dua. Pëse e meni përsi për ku nuk e nëzirë një dot? S'ka qaj bani, unë që të bej? Më thuaj pak. Toni i nervozuar i gazetares nuk e shqetson as pak stilisten, e cila propozon një zgjidhje alternative. Po që këtan që nga dyqani, po që ole dhjo? Po tani mos mirë me ndimaj që nga dyqani. Po po që shiko flisin dhe diku tjetër. Kur të flasim? Nesër, nuk e di se si jeni mësuar ju edhe me kë keni punuar. Po nuk dua të bëjmë keqe, dakord? Ma nuk mund të më thuash që e diçka tjetër, duke pasur kohë vetëm nesër.
Së mund të më të bashkë ma një ditë para, me në me të dikët jetër, së shtur. A një të do të temo, Ledjo, në te mere vishën me zorë, ku vishën nuk bëllë? Jo vishën me zorë, baj përgjithësi për atë që do bësh. Kaq, shumë e thjeshtë. Me zanës kam punë, në ty po kam punë. Tashmë, kupa është mbushur. Mërzia dhe zemrimi ka nën vend ultimatumit. As kush nuk mund të talet me Ledjona Gjeradinajnë. Fëj e veshën dheri nesër, gje ku të duash. Dhe pas këti shpërthimit radhës, Ledjona bën një reagim reflektiv ndaj trafikut të ngarkuar të Tiranës, por paharruar edhe qëllimin që i ka vënë vetes. Arret, më përqan nuk e cënë mërë, kush në jep patent këtyrin? O, zot që i madhë, mërë, semafor, tre makina lëvizi. O, të ku të makinë të shpëtoj për zotin. Ne gjumë që zditën lëmëzin, pak një amja. Pas një ore e 10 minutash, tre protagoniste tona më në fund kanë bërritur në atelien Zana, atje ku do të ndeshen me indiferencën e personazhit të fundit të kësaj historie. Por edhe Ledjona nuk mbetet as pak mbrapa. Kom thuaj. Qo të të temë në cirket të nga filin, në foto? Lidhja ti ke shek një lartë? Jo, të në kështu të që. Që në nisje, Zana i bën gjërat të qarta. Në atelien e saj, komandon ajo. Jo, të më të rashma ashtur ditë qep, se s'ma thejnë të kur të tregova modelin, edhe më të shikë të del. Ço dit bëj? Ti s'ke qep në jartë unë, dhe nuk e di. Unë më mirë Zana, se kash nuk arrit do të ta bëj. Tani, kur e kam të reguar modelin, the e kështu del. The, hera parë që... Nuk më thesh që kështu e bëj. Që të rikjo? Vishë të arshikoj. Në përpjekje të dëshpëruar për të ndrequr diçka në këtë raport të tendosur, Lidiona mundohet të prek sedrën e stilistes me përvoj. Unë nuk besoj që Zana ti të shep kështu si rikjo. E para, e dyta. Kur e kemi provuar bashkë, të thash më pëlqen shumë. Dhe i përgjithësuam këtë dhe do bëhet rëndafili dhe mendon që e bum që s'ke shepur. Tani, ti me qënë se ke shepur edhe aq sa kam paru, nuk jam amatore. Të duket rëndafili kuj, ka shumë. Lidia, ti se shpuna, unë të thash dhjerë, ti nuk ke shep të unë. Po ka i ti të bëj, po ka i ti të bëj, mi gëtë. Po tu e pak, ka i të rëndafili. Po mi kur e shqipë të kej. Një sekund. Unë nuk e kam diçka që po shkoj të haj një darkë edhe s'më plasë pare. Unë pas e sërputëm dhe kam situatën urgjente. Dhe më thua, Ledjona, këtë që po shikoj unë në foto nuk ta nxirë do të Zana. Por, pavarësisht toneve dashamirëse të Piranjës, stilistja tregohet e pamëshirshme. Regullat i vendos ajo dhe pik. Si ku ta më në gjithë të stres tani, se kam luksin edhe kam kore dhe nuk shke. Olite, nuk është se bjen ti 2 ditë të fundit, edhe nuk po të bëjt që dira për 2 ditë. Se unë kur e bëjt diska dhe më këtë nuk e bëjtë. Okej, Lidiona, nuk janë gjithë njërzit shu si puna jo, të unë mendova se doja dalë. Këtë gjë nuk e kësha bërë një herë, them drejtë. Ja, më duke të pa besu që me përvizdoj. Jo, seriosisht të kam. Jo, ma seriosisht, ma më duke të pa besu që ndërsa debati nuk merr aspak drejtim dhe zgjidhja duket thuajse e pamundur, ndërhyrja e Genës na çon në një tjetër pistë që as nuk e kishim menduar, atë të trafikut të xhaketave. Kemi shit veshën e Ledjon. O Gena, deri këto muhabete tani, zgjidhja ime si do jetë. Ledjon, po shikoj ti çka tjetër, Ledjon ose fol diku tjetër. Se unë nuk e kam. Unë nuk kam kohë, si do t'ja bëj? Unë jam edhe problem. Pasi gjakrat janë ndezur sërish, me Genën që nuk mund të lërë udhëtimet e planifikuara për një xhaketë, Ledjona i rikthehet argumentit të saj të preferuar. Trëndafilit ngjyrë pana. Zana, po është trëndafili, moj, ti po themi këtu trëndafili. Që ja e gjithë bukurin? Dakord, aty po them dhe moj. Po ta kap disi aty, dhe aq po mendohen po ta sajoj. Kuri kusi jam e vla, nuk e kuptoj po e kërë. Nuk ta mendon po bërë, ka që ka... Tuaj nuk di ta bëj këtë model. Ti nuk më le as ko për ta bo më gjatë. Do vi thot, do vi mi. Po, ko dhe mërë. Edhe nuk të tabë. Zana tregohet e prerë dhe nga e akuzuar është kthyer në akuzuese. Sa po mësuam se Ledjona nuk i ka lënë kohë për të shprehur artin e saj në realizimin e trëndafilave ngjyrë pana. Pse s'ma the? Pse më të tarri? Po nuk e shmendova pra se ti. Po më pra se do. Po as haj ta provoj një. Pas kësaj përplasjeje për të disatën herë me Zanën, tani është rradha e Genës. Se pa e ti, unë kam që me ty.
Sepse do të improvizosh, pastaj. Se shumë e thjeshtë, unë zita bëj dhe ikshi kur ndonjë ditë si të thot Gena. Se na nuk mban përgjegjësi. Kupton se ku do shkoj Lediona për një ditë, Lediona klasë të mbyllet. Të shfaqim të mbyllesh ti pas nesër, ju kujtu ti më ardhte unë me datë gjatë. Jo, sa të kam punë fare me ty, është një kohë. Jo, ti po shandeshin time. Po pa, ti po duhet të duhet perfekte, por të shkoj të bishtim. Trëndafili sapo është kthyer në një bisht, por kjo nuk ka as pak rëndësi në këtë vorbull debati që ndërpritet nga një tjetër lajm as pak i mirë që ka të bëjë me shtëpinë e re të prenotuar prej muajsh nga Lediona. Po të merr vojë, një sekond. Alo. Halo, çfarë më bën? Po, si po ka të thënë? Morja i ta gjë pas ka shita të shpinë. Të shpinë, va. Të pare të du të asje më marë qëta. Në të marë për një moment? Hutimi për shitjen e shtëpisë zgjat vetëm pak sekonda. Problemi më i madh i Lediona Xhelatinajt në këtë mbrëmje, pra këtë nisje së Big Brother VIP, është një dhe i vetëm. Sa ti bësh më? Më nga ato pjanë. Shke qaj bëgjë, jo. Zana, kemë bëni të apo dhe të zhërë, sa kemë në i veshë tjetër? Jo. Zidhe një aty, Gena dhe Epja. Këtu kupa është mbushur. Asgjë nuk mund ta kthej më raportin mes Piranjës dhe dy stilisteve që i shkatëruan xhaketën dhe trëndafilin ngjyrë pana. Por me sa duket, nuk kishim kuptuar ende asgjë për trafikimin e xhaketave me trëndafil që këto dy zonja kanë bërë në kurrizë të Ledionës. Nuk desha të flas me të drejtën, po që fajn nuk e kam unë dashur. Fajn ja ku e ke. Se boll, po se ti ajo nuk është veshja ime Gena. Unë i kam bë foto veshjes ime dhe kam me foto, nuk doja me të nxjerr. Nuk doja me të nxjerr. Po nuk është e njëjta veshje tash, mos na lut truut. Po s'desha me të nxjerr sepse gjithmonë ti je kështu si ato thëngjillet. E ja ku e ke? E ka shit. E ke shit. Po e ke shit o Gena tani, sa ajo s'është veshja ime. Nuk desha me ta thënë. Nuk është veshja ime. Ku ti unë çka ke boti me te? Unë kam provuar, më thash, më pëlqen shumë veshja. A e provojmë bashkë? Pasi u zbulua e vërteta e tmerrshme, Lidionës i rikthehet shpresa se më në fund xhaketa me trëndafila do të kthehet në duart e saj. Ku e ke veshje më? Po jam thënë është e njëjta. Si do më qërë, si me tonë që më ka e kam shito? O Zana, fute në aty dhe shiko qa mund t'i bën një asaj ku e keni me sekonta, sepse njësër vini merë në valigjet. Futu, kam zinë. Nga ku e shvesh, të lutë, do e zgjidhim pas taj. Të të sjellë sandalet? Dhe tani, ka ardhur momenti i së vërtetës. Ta shiko pa lidhje të regoni, drejt që e mori, si është ato të të kapin matë? Si a thu të ka? Si është të kapësh një piranjë? Ta të vishë? Të vishë, shqip të nga tje? Dhe dilë të lutë, ikë më lëra. E dashur, që të kapër që? Palade, e, të më pashë. A parë që më dhimi të shkrymje që një A parë Më dojë, nuk të ishë kujse fajtë tyre Tërë ti më të bini që nga më Po që a gjithë më Këto e kanë fajnë O më sotë e A i pse ke dhe nga numri temën A i të tri ashtë të shpia Ta është pse o së në qita të një Nëse është piranjë, Lediona është gjusë ma gërë pësë e avur. Ua, ma futë në kamerë. Së gërë kam fajnë në të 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 është dy ditë për para. Që të bajë? Që që është, më në bindë të macaron të kur që është. A ka kamerë dhe nga kitë? Pa, e që o dhe. E dhe më në po? Pa. O, ua, da. A ma në majë takë të kamë të qëtë të kërë. A ta u lodi, të nga komë, në njëftu shë bëhe.
Po robi me dalë para, op, dhe... Ja, ti ka nukoj për ka fila. Unë fjesë në dalëva. Ja, ki fillu. E një pështë të bëgjit mora. Nuk ka fillu, ke më përgjën, mu këna që ke pjesa. Sa fillu dhe që të më kamë në kamë, op! Sot e meriton, sot e meriton. O, Lenci të lutë, majte këtu, Lenci. Ja, sot... Eja, Lenci. E meriton, e meriton. Lenci, sot është bërë super straçatel, të që e meriton. Qësh kanela, sa është kilja kanela, se ti? E bëjmë prapë, mo! Direkt, mo, direkt. Sa të prezentojnë? Bëjmë serios, tani. Sepse javën që shkoj, bëm një egzaminim faktë ngjarjes divjakës, ku një 35 vjeçar ishte martuar, sepse ligjërisht nuk mund të ndodhë, po kishe bërë atë dasmën tipike, festën e dasmës. Ky 35 vjeçar ishte martuar me një 13 vjeçare. Ndërsa sot do shkojmë në një tjetër rast abuzimi, me të mitur, gjithashtu, që e trazoj jashtë masë opinionin publik. Ishte në fakt fshehur si skuth pas mantelit të fes islame, kirurgu Dervish Hasi kishte sajuar mini haremin e ti, ku gruaja më ere në mosh ishte vetëm 14 vjeç. Nuk e di sa mirë ka qenë me bisturin, po me manjakërin ka shkëlqyer. Në fakt, manjakëri është pak të thuash për atë prototip, për atë pedofil do t'ishte për të qënë më të sakt. Për të hedhur më shumë dritë mbi këtë ngjarje, gazetari ynë Eraldo Harlicaj vizitoj familjen e vajzës në fjalë. E ndjek. Na pëlqen apo jo, abuzimet me vajzat nën mosh dhe shoqëria shqiptare, po ecin krah për krah. Ky fenomen skandalos ku sugar daddy 35-40 vjeçar krijojnë lidhje me vajza 15-16 vjeçare, nga një problematik pak e trajtuar, është kthyer në një emergjencë kombëtare. Mjafton të shohësh rastet e shumta të trajtuara nga ne, pa harruar edhe ata të denoncuara në polici për të bindur se këmbanat e alarmit, po bien më fort se kurrë. Akoma më shqetësues është fakti se shpeshherë kjo formë perversiteti justifikohet si një gjë normale dhe në studio televizive. Ne muslimanët nuk e numrojmë këtë si gjë që është diçka e paligjshme nga aspekti fetar. Rasti për të cilin po flitet dhe kjo zonjë po mbron, është ai kardiokirurgu Dervish Hasi, i cili u bë kryefjale këtij janari, jo për arritje e tij në mjeksi, por për marrëdhënien poligamike që kishte krijuar në emër të fesë. Si mund të quhet e lejuar nga feja të marrësh vajzën e dikujt në moshën 14 vjeçare dhe të bësh me atë martesë në moshën minorene? Edhe vetë Zoti nuk të ngarkon me përgjegjësitë të cilat janë ndaj Zotit, janë ndaj prindërve, janë ndaj vetes, janë ndaj familjes, profesionit të tjerë me radhë. Jo më të mund t'i bëjnë avokatin nëpërmjet fesë. 42 vjeçari punonte në spitalin Shefqen Droshi dhe konsiderohej si një prej mjekëve më të mirë në këtë sektor, duke marrë dhe përgëzimet e kryeministrit Edi Rama në mars të vitit 2023 dhe të ish ministres së shëndetësisë Ogerta Manastirliu në nëntor të vitit 2021. Por morali dhe aftësia nuk janë gjithmonë bashkulltar. Historia bujshme bashkëtesës së 42 vjeçarit me një 14 vjeçare që mund të ishte fare mirë vajza e tij, nisi kur Dervish Hasi në kundërshtim me të gjitha rregullat profesionale i mori numrin e telefonit gjatë kohës kur vajza kishte shoqëruar për vizitë gjyshin në spital. 42 vjeçari vendosi kontakt me minorenë dhe arriti të krijonte një raport emocional, kuptohet duke shfrytzuar dhe moshën e re të vajzës. Hasi e bindi të mitërën se ishte i dashuruar me të, duke konsoliduar raportin e tyre intim. Por a ishte një prej atyre rasteve shekspiriane kur dashuria nuk nje as logjik, as justifikim? Jo, as pak, sepse Hasi pretendonte se ishte besimtar musliman dhe duke keq interpretuar fen, i lejonte vetes të kishte marrëdhënie poligamie. Mjeku, babai i 7 fëmijëve, është i martuar ligjërisht me gruan e parë, ndërsa bashkëton dhe me dy gra të tjera. Etja për të përmbushur egon e tij mashkullore, shoqëruar dhe me një situatë financiare të kënaqshme, bënte që Dervish Hasi ta konsideronte veten superior dhe të ishte në kërkim të presë rallës, që për fatin e keq, ishte një e mitur, naive dhe pa pjekuri në duar seksuale dhe emocionale. Ndoshta realiteti shqiptar ka prodhuar dhe vazhdon të prodhojë për fatin jo të mirë ngjarje trondice, por kjo ka qenë për te asaj. Edhe mosha, por edhe nga kush dhe mënyra se si kishin rrjedhur gjërat tek minorenja, ka qenë te trondice. Si pas dosjes hetimore, 42 vjeçari dhe emitura kanë kryuar një raport intim që në momentin kur vajza ishte në moshën 14 vjeçare, ndërsa kanë kryuar marrëdhënie seksuale, kur emitura ishte 15 vjeç, shpejt lidhja tyre u bë shëndrueshme dhe intensive. Hasi do ta prezantonte vajzën si gruan e tij të katërt. Ajo kalonte disa ditë të javës në shtëpinë e tij,
në shoqërinë e dy bashorteve të tjera. Vajza madje pretendonte se ishte martuar në xhami me mjekun, sipas një dokumenti fetar të quajtur nikah. Nikah është e shqipëruar lidhja e martesës në xhami nga një imam respektiv që i njeh të dy palët se është në komunikim me familjarët, aq sa është mjaftueshëm për ta lidh dhe vendos lidhjen e martesë. Imami apo imamet në këtë rast bën gabim më të madh sepse bën pjesë e këtij ligjërimi kaq negativ në emër të fesë, por edhe bën pjesë e zinxhirit të abuzimit me vajzat, edhe në rastin konkret me minorenën. A mund ta quash pedofil? Nuk mund ta thush pedofil, sepse vajza ka pas moshën e mbi 14 vjeç, ka qenë 15 sa kur ka kryer marrëdhënie vet. Ligji e parashikon mbi 14 vjeç, nuk ka asnjë problem. Unë personalisht nuk besoj që një vajzë 14 vjeçare është aq e hapshme të zgjell dashurinë e jetës një person që është mosha babës vet, se tre fishi moshës së saj. Do i qaken dakord me këtë pyetje nëse nuk ka patur djeni nana dhe baba vajzës. Në realitet, prindrit e vajzës mund të kishin djeni, por kjo nuk do të thotë se ato ishin dakord me këtë marrëdhënie. Dhe këtë e vërtetojnë fjalët e babait. Thjesht kam shkuar, kam takuar, kam folur me vajzën. Asi mul për të kafe, asi bot dhaf. Kur gjo tha lërgoja, po ka vazhdu me marrë vajzën? Vazhdu? Në do atisht, e sa rritë të dejtë. Duk o ndodhe pra një situatet të tjilë dhe me vajzën që nuk i binde as pak këshillave të tyre, prindërit e 14 vjeçares vendosin të denoconin rastin. Policia arrestoi menjëherë mjekun 42 vjeçar ndaj të cilit rendojnë dy akuza: trafikim ndaj të mitrave dhe pornografi. Akuzat e pornografisë mbështeten në prova që janë gjetur në telefonin e mjekut. Mendohet se 42 vjeçari disponon video erotike të vajzës së mitur, pavarësisht se pala e tij mbrojtëse nuk e pranon diçka të tillë. Akuzat ishin absurde. Prindarja është vërtetuar se nuk është bërë nga klienti jot. Kushan personat në grup? Bashkëjetuset, gruaja dhe motra. Një tjetër pretendim i avokatit është dënimi që mund t'i bëhet klientit të tij për bashkëtesën me vajzën. Nuk ka ligj në Republikën e Shqipërisë ku të thotë të denoj se ti bashkëjeton me dikën tjetër. Ligji e ka përcaktuar që personi i cili martohet, pra në zyrën e gjendjes civile, ka një martesë të vetme. Bashkëtesa mund të ketë sa të dush në qovë se feja e ti ose sa i alejon. Jo vetëm në aspektin njërzor, po se po, pa jo që edhe rëndon dy fish në raport me opinionin, është edhe përpjekja për ta kamufluar këtë ose për ta paraqitur për para opinionit si një e drejt që buron në mënyrë legjitime natyrshëm nga feja, pra nga në rastin konkret për fatin e keq, nga feja islam. Dhe kjo është ajo që edhe besimtarët më të thjesht, pra me një ritmë elementare mbi fejen, mbi religionin, sigurisht që i ka prekur dhe i ka shkaktuar një lloj tronditje, shqetësimi, pse jo, edhe në kufitë e neverisë. Ka kaluar pak më shumë se një muaj nga bërja publike e rastit dhe në shtëpinë e vajzës, gjërat duken disi më të qeta, babai i saj mundohet të tregojë arsyet e denoncimit. Ja ka vënë dikujt tjetër në dorë, se ti ishe për ta zgjedhur kështu vetë. E sa zgjedhë dot të shih tek e kalova më tjetër. Për vajzën e mitër, partneri saj në moshë me babain nuk ka bërë asnjë faj. Ligjet nuk e kapsh, nuk tregonin ata. Që kështu? Nuk është e paligjë, vajzën s'ka bërë paligjë. Vazhdojnë që ndronë me denë që s'ka faj, jo? Jo, po tjetë që s'ka faj, kam qëndroj dhe qëndroj. Se ka pas një ligjë që ka bërë ndonjë vepër të ndatë. Është e qartë se vajzë është ende manipuluar dhe për të 22 vjeçari më shumë se një partner është një baba shpirtëror, të cilin vështirë ta hellësh poshtë në kaq pak kohë. E ke ditur për shembull për këtë martesën me hoxh? Kota fundi. Kota fundi. Po pse se pengoshet? A kishin mundësit? Kishin frikë? Shumë. Sa rritë deri tek. Nga kalumja ti kam përshtypje. A që bë botë që unë nuk kam çfarë të bëj më, unë kam dhënë vetë dhe mia. Për të situatës të ngarkuar emocionale me vajzën e larguar nga shtëpia që nuk i binde, ky prind duket se është përballur dhe me presione nga pseudodhëndri, bashkëmoshatar me të. A ke pas kërcënim apo jo? Nuk jap shpjegim, e kupton. Ke pas? Kam pas. Dhe këtë duket që nuk është rasti izoluar. Kam patur më shumë se një dekadë disa që kam përjetuar dhimbshëm tek familjet e tyre, tek vajzat e tyre këtë. Kanë qenë aq nën presion, nën frikë, nën edhe kërcënime, pse nuk përjashtohen që të flisnin, ndërkohë që janë nëpër këmbë, janë marrë, janë çuar, që nuk folën dot. Kjo është e mbyllur me një citim, ajet, po e them kur. Kurani e thot për ju është më mirë një. Më në fund një klerik që e artikulon në mënyrë qytetare dhe profesionale se çfarë i takon fesë dhe çfarë jo. Për ty dhe këdo tjetër, vetëm një grua është shumë e qartë. Tani do të mbërrim në një moment ku kërkohet vëmendja dhe mbështetja e të gjithë ju që po na ndiqni dhe sigurisht ne që jemi këtu.
Do të njemi me rastin e një vajze 28 vjeçare nga qyteti i Florës, e cila ka që në fëmijëri që lufton me një sëmundje të rrallë, e cila e ka ulur në karrige me rrota. Sot ajo gjendet përballë një mundësie, një drite jeshile që mund t'i ndryshojë jetën përgjithmonë. Bëhet fjalë për një ndërhyrje kirurgjikale që mund ta shpëtojë dhe do ja ndryshojë apo jo jetën, e gjitha kjo varet vetëm nga ne. Po masa që ti ke pasur të është rritur vit pas viti? Po, ka qenë shumë e vogël në fillim. Tani është rritur me kalim në kohë. Nuk flë dot, flë për mes. Në një në dhëmezi se sëri dot. Lavdia Tozaj, 28 vjeqe, që në fëmirin e hershme është diagnostikuar me spina bifida, një anomali që shfaqet kur në një fetus shtylla kurrizore nuk mbyllet plotësisht dhe si pasojë kësaj, palca e kurrizit del nga kanali i shtyllës kurrizore, duke sjell kështu dëmtim të nervave. Kam një mas, një puçër, prindërit e mi zbuluan që sëmundja kishte emrin spina bifida kur më çuan për vizit në spitalin e Tiranës. Sa vjeçë ishe kur të çuan për vizit për herë të parë prindrit? 28 vjeçë. Puçëra më rritë dhe doktori u tha që nuk jeton shumë po. Çojeni në shpinë se do vdes në Tiranë. E kam parë këtë të sëmundë kur ajo ishte e sapo lindur. Ishte 2 muajsh ose 1 muajsh më zgaboj dhe kishte spina bifida hapjen e kolonës në fund të shtyllës kurrizore. Është hapur, domethënë shtylla kurrizore nuk është e mbyllur mirë, aty formohet një informacion kistik që ka lëngun trushpinor dhe i gjithë ato nervat e që shkojnë i nërgojnë këmbët, organet gjenitale, gjitha këtë më radhë, dhe kur e pash që në fillim, para shumë vite, që tash që ky është rast shumë i vështirë i tash prindërve dhe mendoj që nuk duhet bëjmë gjë dhe të tash shohim si do të zhvillohet, sepse në qoftë se unë do ta operoj, fëmia mund të më vdesin në sallë operacione dhe mund të ketë probleme. Por në të kundërt që unë mendoja në atë kohë, fëmia jo vetëm që nuk e humbi jetën, jetoi dhe në këtë 28 vjet që ka, ajo ka zhvilluar kjo kishti e shritur në formë jashtë të jashtëzakonshme. Mirë po, fati kishte rezervuar një rrugë të gjatë për Lavdien, por as pak të letë, pasi me kalimin e viteve, gjithçka nisi të vështirsoj për të, derisa në një moment, ajo nuk mundi të lëviste më me këmbët e saj. Çfarë ndodhi më vonë? Bëre më vizita? Jo, nuk bëra më. Se me arsyen që nuk bësh më asgjë. E si hanë në divanë deri 3 vjeçë. Pse nuk mundot të më. Më është të mbruan këmbët, nuk kisha më fuqi. Po masa që ti ke pasur të është rritur vit pas viti? Po, ka qenë shumë e vogël në fillim. Tani është rritur me kalim në kohë. Nuk flë dot, flë për mes. Në një në dhëmezi se sëri dot. Me sëmundjen që avancon të çdo ditë, Lavdia nuk ka pasur një fëmijëri si gjithë bashkëmoshatarët e saj. Ajo pati probleme me frekuentimin e shkollës dhe këtë e ka vuajtur në fshetësi, ndërkohë që mbështetjen do ta gjente tek motrat dhe nëna. Nuk e sindisha këtë më këndë bëjt afrë dhe motrat e shojt, kur lozni, nuk rëse më dalonin në të tjerët, nëse më dalonin për mirë, jo se ti e në karocë. Në kalimin e kohës fillova ta kuptoj që isha ndryshe. Por në shkollë ke shkuar? Ja, nuk ka një kushtet mundësit. Rruga, shkolla largë. Të ka qëndruar dikush afër për të të mësuar, për të shkruar, për të lexuar? Po, mami. Mi bënte me pikat e unë i bëja pasaj. Në që të shkruaj. Shkruaj që të veni në shkollë pasaj e kuptova dhe unë rria shpinë. Të rëtish në shkollë dhe... Apo, jo. Këto vështirësi të saj dhe të familjes i dhanë forcë vajzës, e cila pas shumë viteve, kur u bë zonja të merrte vetë vendimet, ju rikthye edhe një herë konsultave me mjekët specialist, me shpresën se mrekullia që priste të ndodhte kur ishte foshnjë, do të bëhej realitet këtë herë. Në kohët e fundit, që e bërë plotësisht e vetëdijshme për gjendjen tënde, ke bërë më vizita? Bëra vetëm në datën 2 qershor 2023. Një konsult me doktor Kita Salamanda. Në saj që e ke të hapur, është të kurrizore, të bishti. Pasaj, qafë, dhe a i mësë, mos që e këshu. E i të shumë po për të të nuk bëhet në një gjithan. Janë mundë si 50-50. 50 po, 50 jo. Dëshira më e madhe e Lavdijes është që të lërë mbrapa karrigen me rrota e të ecë me këmbët e saj. Mirë po, si pas neurokirurgut, kjo mund të realizohet në një moment të dytë. Aktualisht, e reja ka nevoj për dy ndërhyrje të tjera, të cilat janë emergjente. Shumë fëmijë nuk e rezistojnë këtë sëmundje, pa jo i ka rezistuar, dhe me të vërtetë unë u preka ku e pashë mbas shumë viteve, më treguan historisë se unë nuk e mbaje më.
Dhe kur e parë si tash dëgjoj tash, me qënë se ti ke rezistuar gjithë këtyre 28 viteve dhe nuk e humbur jetën, atëherë atë që ne dhe mund të bëjmë është që të heqim kishtin që ke nga brata dhe të njëjtën kohë, me qënë se ti ke shumë lëng në kokë, të vendosim një vargull në kokë që të mund të shkarkojmë lëngun e tepër që ke në barë. Natyrisht nuk do të arrim që ajo të lëvizë këmbët, sepse kjo është shumë vështirë, por do të arrim që ajo të paktën të ketë një pamje normale, të një njeriu normal, dhe do të japim një mundësi tjetër, pastaj mjekësia ndoshta do të zhvillohet në format të tjera, edhe zhvillimi në format të tjera të mjekësisë mund të rekuperohet edhe lëvizshmëria e këmbëve. Pra, bëhet fjalë për dy operacione që mund të kenë ndikim të jashtëzakonshëm në cilësinë e jetës së vajzës së re. Por, si çdo shërbim tjetër, këto ndërhyrje kushtojnë, e aq më tepër që bëjmë pjesë tek operacione delikate. Këto varet domethënë rreth 10.000 euro, besoj se do futet edhe valvula që unë dua të përdor dhe kushtet e spitalit. Këto dy operacione kanë rrezik për jetën e vajzës? Në kirurgji gjithçka ka rrezik, sepse kirurgjia fillon që me anestezin ka rrezik, por nuk ka një rrezik të veçantë. Probabiliteti më të madh është që mos ketë rrezik, po duhem bër. Jo vetëm që kam besim, por mendoj që ajo vajzë ka të drejtë jepet një mundësi për të qenë një njeri normal. Optimizmi i mjekut specialist dhe dëshira e madhe e vajzës, e cila nuk është dorëzuar asnjëherë të vetme përballë kësaj situate, kanë edhe një pengesë të fundit përpara ndërhyrjes. Të ardhurat e pakta në familjen e Lavdijes nuk mjaftojnë për të siguruar 10.000 euro për operacionet që duhet të kryej. Vetëm babi punon. Shofe. Babi një rrug që sharak e ka 300.000 lek kanë. Mami nuk punon? Jo, mami kujdeset për mua. Trajtohesh me kemp? Dhe mami a merr një pagesë kujdestarie për ty? Po, unë marr 280, mami 130. Pra të kute 400.000 lek të vjetra. Me këto të ardhët që kemi nuk kemi mundësi që ti eqim 2 lek për operimin. Pavarësisht thirrjeve që ajo ka bërë tek të afërmit dhe të njohurit e familjes, askush nuk ka mundur të kontribuoj për të siguruar shumën e nevojshme për ndërhyrjen që do të kryhet. Unë dua që ti bëjton që të ke mundësi të lëviz vetë, ose të ke nevojën për ndihmën e ndonjërit për gjërat e mia. Një ëndër që mund të plotësohet me kontributin minimal të secilit që i ka mundësitë, mjafton një ndihmë sado e vogël që Lavdia të mund të nisë një kapitull të ri në jetën e saj, me kurajo dhe vullnet, në një betejë të radhës që për ta fituar ka nevojë për të gjithë ne. Ky është një rast që do doja të shija shumë ata gjishat e TikTokut që mbledhin shumë ato më dha, sa bujar janë, sepse familjes në fjalë, e cila nuk i ka, u duan vetëm 10.000 euro për të ndryshuar jetën kësaj vajze. Fansat e Piranjave kanë treguar dhe herë të tjera se sa bujar janë duke ndihmuar në shumë çështje sociale. Kështu që jam shumë i sigurt që edhe kësaj herë nuk do na zhgënjej. Realisht çdo kontribut, sado i vogël, sado të keni mundësi, mund të ndryshojë jetën një qenie njerëzore, një vajze kaq të re në moshë. Dhe me këtë mesazh shpresë të dashur miq dhe mikesha dhe armiq, japim fund dhe Piranjave për sonte. Mos harroni që jeta është dhe duhet të jetë e bukur edhe për këtë vajzë kaq të re në moshë. Ndaj kontriboni dhe le t'i japim dorën njëri tjetrit. Ne ju lëm takim mbas 7 ditësh, por kujdes, mos harroni se Piranjat kafshojnë.